Assalamu alaikum. EL-MUMINU është emri I radhës I Allahut të lartësuar për cilin do të flasim. Ky emër ka kuptimin EL-MUMIN, që në fakt ne edhe besimtarin e quajmë EL-MUMIN, ai I cili pra ka besuar. Dorse përse I përket Allahut të lartësuar EL-MUMIN, do të thotë që ai është I sigurti. Ajo çfarë ai neve na ka shpallur është gjëja më e sigurt. Është gjëja ku besimtari pa diskutim gjen siguri, besimtari gjen garanci dhe gjithashtu më e rëndësishme besimtari gjen një qetësi shpirtërore. Sepse Allahu I lartësuar me anë të këtij emri neve na siguron se ajo çfarë ne praktikojmë si besimtar musliman, duke qenë të nënshtruar ndaj Allahut të lartësuar, ajo kurrë nuk ka për të humbur. Ajo çfarë ne praktikojmë me sinqeritet ndaj Allahut të lartësuar do të shpërblehet një për një, qoftë edhe sa grinca më e vogël sa një grinca atomi, do të shpërblehet nga Allahu I lartësuar sepse ai është El-Mu'min dhe ai jep siguri në zemrën e besimtarit. Allahu I lartësuar me anë të këtij emri siguron tek besimtarët që gjithmonë të jesh I sigurt në atë çfarë Allahu I lartësuar ka premtuar. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Është një rregull madhështor. Allahu kurrësi nuk kthehet nga premtimi I tij. Çfarëdo që Allahu I lartësuar ka premtuar në Kur'an, që ti e din, je I bindur, ke lexuar nga Kur'ani, e ke mësuar nëpër ligjëratë, ke dëgjuar nga xhallar, ke dëgjuar nga dietar, atëre dije se ajo çfarë thuhet është e vërtetë dhe besimtari erë ta von do ta arrijë atë. Qoftë që ka të bëjë me jetën e kësaj bote, premtime që Allahu I lartësuar jep dhe shpërblime që jep në jetën e kësaj bote për besimtarët, por më rëndësishme është ajo e botës së ahiretit. Prandaj ne duhet të dimë se kur besimtari mbështetet tek emri El-Mu'min, duhet të ketë një siguri të papamë. Ka një ngjarje interesante me profetin Muhammed alayhis salam dhe sahabët e tij, të cilët kur gjendeshin pranë profetit alayhis salam, sa nuk fluturonin për shkak të zgjerimit të madh të krahërorit, të dashurisë që kishin për Allahun, për profetin, për fenë, sepse gjendeshin me njeriu më të mirë, me profetin sallallahu alaihi wasallam, me profetin Allahut të lartësuar. Mirpo një rast erdhën tek profeti dhe I thanë: "O dërguar I Allahut, u shkatruam. Pse thot profeti alaihi wasallam, çfarë ka ndodhur? Kur jemi me ty jemi në një gjendje jashtëzakonisht shumë të lartë shpirtërore, ama kur jemi vetëm, gjërat që neve na vinë në mendje, çytjet që na vinë në mendje, sikur ti bënim në ato më mirë për ne do të ishte të hidheshim nga maja e malit dhe të shkatërroheshim, se sa ti bënim ato." Profeti alayhis salam thot: "E falenderoj Allahun, elhamdulillah, që çytjet e shejtanit I ka vendosur pra i ka lënë pa qëllim. Çdo çytje që shejtani bën tek besimtari dhe besimtari nuk e kalon në veprim, atëherë besimtari nuk do të jetë përgjegjës për mendimet e tij. La yukellifullahu nafsan illa wus'aha. Allah nuk merr në llogari njeriu për të mundësive që ai ka. Mendja mund të dalë jashtë kontrollit ndonjëherë, mendimet mund të dalin jashtë kontrollit. Por pikërisht kjo vjen si siguri nga emri Allahut El-Mu'min. Pra që ti kursesi, çfarëdo që ndoshta mund të preokupoj atë besimin tënd, atë zemrën tënd, atë krahërorin tënd, kursesi, mbështetje Allahut të lartësuar El-Mu'min. Lut Allahun me këtë emër dhe thuaj: O Allah, ti je mu'min, më jep siguri mua në besimin tim, më jep siguri mua në fen time. Pra më jep qëndrueshmëri ti mua në fen time. Prandaj siguria me anë të këtij emri që vjen prej Allahut të lartësuar është një siguri e vërtet që e bën besimtarin që kurse si mos ketë dyshim. Kemi shembullin e Bubekrit, e Bubekër e Sidik që mori emrin besnik. Pse mori këtë epitet? Sepse kur ju tha ati se profeti a.s. ka udhëtuar në natën e Isras dhe Miraxhit për te qeve, a i qëfar tha? A e ka thënë profeti a.s. të gjë? Po, baroj e besoj. Unë besoj që ati vjen shpalli për qelit. Duke e vërtetuar me një vërtetim të sinqert dhe bindës se çdo gjë që thuhet për Allahun e lartësuar është e sigurt dhe duhet të japë qetësi dhe garanci në jetën e besimtarit. Ky emër të nderuar besimtar ka disa faza të rëndësishme në jetën tonë. Qoftë në këtë jetë sa jemi gjallë, po qoftë edhe mbasi të kalojmë. Emri Allahut El-Mu'min na jep neve siguri gjatë vdekjes. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim al-malaika. Ata të cilët thanë besuam Allahun dhe ishin të qëndrueshëm në këtë fe, në momentet e vdekjes do t'i vinë melajke dhe do t'i përgëzojnë. Nuk ka frikë për juve sot, vetëm juve, po ju përgëzojnë me xhenetet të cilat ju presin. Ky emër I Allahut jep siguri besimtarit në varr, tek pyetjet e ëngjëve të varrit, ku
Besimtari, me anë të këti emri, do të marrë siguri dhe do të t'japi përgjigjet munkerit dhe nekirit të cilët janë ëngjët e varrit. Gjithashtu ky emër është sigurues se besimtari do të kaloj ditën e gjykimit me një llogari të thjeshtë. Sepse ai besimtar i cili e ka mbështetur veten e tij tek Allahu i sigurt dhe ka qenë i bindur, atëherë pa diskutim që ky besimtar që e ka marr parim në jetën e tij, yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabit. Pra gjithmonë çdo fjalë që Allahu thot në Kur'an nuk ka pasur asnjë lloj ndikimi tjetër në zemrën e besimtarit, vetëm se qëndrueshmëri, vetëm se stabilitet. Dhe ti je stabil vetëm për shkak se ke besuar Allahun lartësuar dhe jeta sprova kurse si nuk të ka tronditur. Dhe kjo siguri që ke pasur në këtë botë, pa diskutim që do të japë siguri në jetën ditën e gjykimit, në jetën e ahiretit, kur do dalësh para Allahut të lartësuar. Prandaj siguria duhet patjetër që të karakterizohet nga një sinqeritet i pashembull në jetën e besimtarit. Prandaj në ky emër ne duhet na bëjë të kuptojmë se siguria që marrim prej Allahut të lartësuar duhet na bëjë dhe neve besimtar të sigurt. Sigur në çfarë kuptimi? Sigur që ne të jemi gjithashtu sigurues për njerëzit. Njerëzit tek ne të gjejnë siguri, njerëzit tek ne të kenë besim, njerëzit tek ne të kenë garanci. Pra, nëse quhen veten besimtar dhe i beson el-mu'min, Allahut el-mu'min, atëherë kjo duhet domosdoshmërisht të shembullohet në jetën tënde. Se përndryshe, atëherë thjesht kemi mashtruar veten se jemi besimtar të mirë, por që në fakt duhet që të kthehemi me sinqeritet, ashtu siç Allahu i lartësuar neve na mëson në librin e tij.